Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicioni i lajmeve në televizionin 4+. Në fjalën e tij në parlament, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan kërkoi që Shqipëria të mbajë qëndrim ndaj organizatës terroriste FETÖ. Ndërkohë kryeministri Rama e cilësoi këtë vizitë si mjaft produktive, ku nënshkruan disa marrëveshje me interes reciprok. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan foli me tonë të prera sa i takon qëndrimit që Shqipëria duhet të mbajë sipas tij ndaj organizatës FETÖ të klerikut Fethullah Gülen, të cilën Ankara e akuzon për veprimtari terroriste dhe si përgjegjës e grushtit të dëshmuar të shtetit të vitit 2016. Fakti që FETÖ është në gjendje të gjejë fush veprim në vendin mik dhe vëlla, Shqipërinë, e lëndon thellë popullin ton, bijët e bijat e të cilit kanë rënë dëshmor. Pritshmëria jon më e sinqert është që në periudhën që kemi përpara të ndërmerren hapa më konkretë, vendimtar dhe hapa më të shpejt kundër strukturave të FETÖ-s në Shqipëri, u shpreh presidenti turk gjatë një konference të përbashkët shtypi me kryeministrin shqiptar Edi Rama. Kësaj teme, zoti Erdogan i kushtoi një pjesë të rëndësishme të fjalës së tij dhe në parlamentin shqiptar, duke paralajmëruar se kjo çështje do të ishte përcaktuese në marrëdhëniet mes dy vendeve. Lufta ndaj FETÖ-s është një nga ndjeshmëritë tona, të cilët i kushtojmë vëmendje të veçantë. Besojmë se edhe miqtë tan do të kenë parasysh ndjeshmërinë e Turqisë. Fatkeqësisht, anëtarët e kësaj organizate ekzistojnë ende në Shqipëri dhe tregojnë ekzistencën e tyre në çdo fushë, në institucionet fetare, shëndetësi e arsim, si dhe në pjesën më të konsiderueshme të sektorit privat, thotë Erdogan. Sipas kryeministrit shqiptar, këtu ka vetëm të mira, jo vetëm për marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Turqisë, por dhe për marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Të mos e harrojmë asnjëherë që Bashkimi Evropian pa Turqinë do të ishte në një situatë që mund të mos i ngjante fare asaj që është sot. Në parkun kombëtar Divja Karavasta është organizuar census i zogëve ujor migrator. Drejtori i administratës së zogëve të mbajtura në qarkun Fier, zoti Ardian Koçi, është prerur se është viti 6 i censusit që drejtohet nga administrata e tij. Në parkun kombëtar Divja Karavasta është organizuar censu i zogëve ujor migrator. Censusi i shpendëve ujor organizohet në kuadër të censusit ndërkombëtar dhe atij evropian që në vendin tonë bëhet prej viteve 90. Prej 6 vitesh, censusi shpendëve ujor migrator e drejton administrata e zonave të mbrojtura. Drejtori i administratës së zonave të mbrojtura qarku Fier, zoti Ardian Koçi, është prerur se është viti 6 i censusit që drejtohet nga administrata jonë. Në kuadër të ditës evropiane të censusit, të gjitha të dhënat përpunohen për të organizuar punë në konservimin e jetës së shpendëve ujor, ndërsa popullatat e specieve ndryshojnë çdo vit. Prej 2 ditësh ne jemi pjesë e censusit ndërkombëtar të shpendëve ujor dimërues, që zhvillohet në gjithë Evropën dhe përfshin edhe Shqipërinë. Censusi zhvillohet në zonat ligatinore, janë zonat që kanë përqendrimin më të madh të shpendëve ujor. Çfarë arrihet nëpërmjet këtij censusi? Kush janë rezultatet? E para është një që stabilizohet një numër për popullatat e shpendëve ujor. E dyta shikohet raportet ndërmjet popullatave të shpendëve ujor. Shikohet ndryshimet që këto kanë pësuar ndër vite. Dhe në fund jepet edhe një ndihmë për konservimin e këtyre popullatave. Jo vetëm për konservimin e popullatave, por edhe për konservimin për ruajtjen e habitatit të tyre. Një përqendrim i rritur i popullatave të shpendëve ujor nuk tregon vetëm qetësinë ndaj gjuetisë, por janë edhe faktorë të tjerë pasaj që ndërhyjnë. Mund të jetë cilësia e ujrave, mund të jetë sasia e ushqimit që ato gjejnë këtu. Shqetësimi human që nuk ka lidhje me gjuetin, po me prezencën humane në zonë e kështu me radhë. Specialisti i parkut kombëtar Divja Karavasta, Ervin Alushi, në terren drejton grupet e punës dhe të dhënat e mbledhura përpunohen në qendrën e administratës për krahasime dhe si baza të punës për të ardhmen. Në parkun kombëtar Divja Karavasta ne kemi 21 pika numërimi dhe jemi ndarë me grupe të veçanta ku një bën një ekspert bën numërimin e shpendëve dhe një specialist bën të mundur mbajtjen shënim të këtyre llojave. Dhe në përfundim të gjithë censusit të shpendëve ujor dimërues, bëhet përgatitet edhe lista e këtyre shpendëve që janë projektuar gjatë këtyre 2 ditëve në parkun kombëtar Divja Karavasta. Grupet e punës janë shpërndarë në terren në 21 pika përgjatë parkut kombëtar, ku ndihmohen dhe nga specialistë dhe studiues vendas dhe të huaj. Muzeu Historik Fier në bashkëpunim me Bashkim Fier kanë organizuar sesionin shkencor Gjergj Kastrios Skënderbeu dhe Gjergj Arianiti. Gjatë sesionit u mbajtën edhe disa kuptesa.
Muzeu Historik Fier në bashkëpunim me Bashkim Fier kanë organizuar sesionin shkencor Gjergj Kastrios Këndërbeu dhe Gjergj Arjaniti. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin historiane studiues nga Fieri dhe Tirana. Për drejtorin e Muzeut Historik Fier, Ilirian Gjika, kjo është një datë e rëndësishme, ndërsa i pyetur se përse ky aktivitet vjen pikërisht kështu, ai do të përgjigjej. Dita në cilin e përkujtojmë çdo vit në institucionet tona kulturore figurën e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti të Skënderbeut. Edhe Muzeu Historik Fier, si një institucion, si nga institucionet më të rëndësishme të ruajtjes së memorjes kolektive, të promovimit të saj tek publiku i gjerë dhe komuniteti në qarkun e Fierit, organizoi sot një sesion shkencor të titulluar Gjergj Kastrioti dhe marrëdhëniet e tij me Gjergj Arjanitin. E ndërtuam në këtë formë sepse në territoret e në rajonin e Fierit Gjergj Arjaniti ka ushtruar një aktivitet të gjerë gjatë periudhës historisë luftës shqiptaro-osmane të shekullit të 15. Gjatë sesionit u mbajtën në disa kumtesa kushtuar Gjergj Kastrioti Këndërbeu dhe Gjergj Arjaniti, të cilët u ndoqën në interes të veçantë nga të pranishmit. Tema e këtij sesioni shkencor nuk është direkt për Skënderbeu, por faktor të tjerë, si thua, është aktor të rëndësishëm të kësaj periudhe të ngritur. Dhe një nga këta aktorë të rëndësishëm ka qenë familja Arjaniti, e cila është një familje me histori të gjatë, me veprimtari të gjerë dhe me rol të rëndësishëm në shekullin e 15. Sesioni vazhdoi dhe me të tjera kumtesa, ndërsa hodhi dritë mbi faktet e dokumente historike që në 17 janar marrin më shumë vlerë. Në Kosovë vjet re një rritje të lartë infektimesh me koronavirus. Shkalla e infektimeve kundrejt testimeve ditëve të fundit ishte rreth 3%, ndërsa sot u rrit në 14%. Në Kosovë ka patur një rritje të shpejtë e infektimeve nga janari më shumë se 5000 raste të reja me COVID-19. Autoritetet shëndetësore në Kosovë thonë se gjatë 24 orëve të fundit u regjistruan 722 raste të reja të prekurve me COVID-19, një rritje kjo që nuk është parë që nga muaji i verës, kur vendi u përball me situatën më të rëndë shëndetësore. Sipas të dhënave të përpunuara, nga data 1 janar e deri më sot janë regjistruar 5378 raste të reja infektimesh dhe me shifrat e fundit numri rasteve aktive arriti në 1500, një shifër kjo që gjatë muajve të fundit të vitit të kaluar sillej në rreth 300. Shkalla e infektimeve kundrejt testimeve të ditëve të fundit ishte rreth 3%, ndërsa sot u rrit në 14%. Zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë thotë se aktualisht vendi po përballet me një rritje të lartë të infektuarve për shkak të përhapjes së variantit Omicron. Ai thotë se Komiteti për Vlerësim dhe Bashkërendim ende nuk ka rekomanduar ndonjë shpërsim të masave. Aktualisht, janë masat që janë ndërmarrë më 30 nëntor, ato kanë nevojë të zbatohen, edhe më mirë nëse ky komitet ditëve në vijim i rekomandon ministrit shpërsimin e masave, qoftë edhe në mënyrën selektive, por tashmë jemi në masat të cilat janë marrë që në nëntor, thotë ai. Parlamenti i Maqedonisë së Veriut miratoi kabinetin e ri qeveritar të udhëhequr nga kreu social-demokrati Mitar Kovacevski. Ky i fundit gjithashtu mbajti edhe një fjalim mbi kabinetin e ri qeveritar. Parlamenti i Maqedonisë së Veriut e miratoi mbrëmë para mesnate kabinetin e ri qeveritar të udhëhequr nga kreu social-demokrat Mitar Kovacevski. 62 deputet votuan pro, ndërsa 26 të opozitës ishin kundër. Zoti Kovacevski e bërë të qartë se vendi nuk do të shkojë në zgjedhje të parakoshme, por çka këmbull opozita, ndërkohë që theksoi kapërcimin e krizës energjetike si një prej përparësive kryesore me të cilën do të përballet kabineti i tij. Mbi 2000 kompani morën pjesë në panajirin me emrin Consumer Electronics Show 2022. Në Amerikë, ajo që ra në sy ishte se ata i kushtuan rëndësi inteligjencës artificiale. Mbi 2000 kompani morën pjesë në këtë panajir që një ndryshe si Consumer Electronics Show 2022. Këtë vit, një vëmendje të madhe, mori kompania e quajtur Zero-G, e cila ju mundëson njerëzve të provojë mungesën e gravitetit. Një avion i modifikuar fluturon rreth 6 km mbi tokë, duke lejuar që pasagerët e tij të provojë mungesën e gravitetit brenda kabinës. Interesi prej vitesh është i lartë për inteligjencën artificiale, veçanërisht industrinë e automjeteve. Ne kemi këtu BMW, kemi Amazon, kemi kompani të tjera si një kompani e quajtur TomTom Simple, e cila krijon kamion mallrash pa shofer.
Ne kemi ardhur në Las Vegas për të prezantuar produktin ton, një oqak që mund të instalohet brenda apartamenteve. Jemi pak në ankth, por jemi gati të ndezim zjarrin për të prezantojmë këtë pajisje në Amerikë, thot Jaroslav Lisak. Zakonisht, me 170.000 njerëz që marrin pjesë në këtë panair, po këtë vit për shkak të pandemisë kjo shifër ul në 40.000, por ndërsa numri pjesëmarrësve ishte i vogël, idet në këtë panair si gjithmonë janë të mëdha. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur. Faleminderit për momentin tuaj. Bashmirë, u pafshim.